Punëtorët e kompanisë publike Pastërtia kanë protestuar për ngritje të pagës, kjo nuk është hera e parë që ata mbajnë grevë. Por me pajtueshmëri për t'u rritur paga për 50 euro, këta punëtorë sot janë rikthyer punës. Në këtë kompani janë rreth 130 punëtorë që punojnë në Tiranë. Na jemi të mbojt greven për shkak se jemi qkelen pej maspori, pej drejturit, ta në jemi prej gjithve, edhe plos kërkesat e tyre nuk janë kërkon. Sikur nga dyrza, sikur nga tesha, sikur nga kejtësenet. Dhe mon, edhe për poga jemi qkelen prej fillimit, pej si ka orë kjo drejtur. Edhe drejturat e përpashun, po pej si ka orë kjo ka premtu që unë e rrugën e avriti i krejtve, edhe kërkon nuk është aja. Nga sindikata regionale punëtorëve të kësaj kompanie, thonë se që 6 muaj janë duke kërkuar rritje të pagës. Ne ofër 6 muaj jemi negociata të kërku mënyrë paqësore për më na rritë pagat, sepse ju e dini që jemi në një kohë të inflacionit, ku inflacioni është rritë në shkallën më të lartë dhe me 300 euro sot si në gjendje me bo asnjë gjë. Duke posë të parasysh edhe rrezikshmërinë e këtyre punëtorëve që janë të përballë ditë e madhet me kushte më të rënda që janë për punë. Por kryeshefi i kompanisë Pastërtia njofton se greva ka përfunduar dhe me që punëtorët kanë vazhduar punën, nën kupton se janë të kënaqur me kushtet. Faktin që kanë dolën punën, kupton që është e kënaqshme. Po ka qenë kërkesë tyre, ka qenë premtimi juni, e kena realizu, kanë ndodhur që kanë ndodhur, s'ka pos vullnet kuptimin e keq për me ndodhur, po janë kërkesat natyrshme të punëtorëve për shkak gjendjes çfarë kemi krejtë si shoqëni shqiptore. Me gjithat kena arrit një marveshje të pranushme për dy polet, të arsyshme dhe të përbalushme, se ka qenë shumë rëndësi me kone përbalushme në aspektin financiar nga ona e kompanisë. Se i përket, a kena me i trajtu me dignitet, kena me i trajtu me dignitet. Se i përket, a kena me shpërndo të mirën, tyra, të rritunat në cilësi, në shërbim, në vlira, edhe për punëtorët është e vërteta. Po pako e pos greva më nuk me paragjyku tash. Po zbese që kote dhe pos greva se cilë këtu e din gjendin e kësoj kompanije. Drejtori shërbimeve publike Arben Halili thot se përveç pagës, atyre do t'u paguhet edhe shujta në shumë prej 25 eurosh. Nga dita e hënë, dhe më thonë punëtorët e Kërëmë Pastërtis e kanë fillu një grevë. Normal, kërkesat për kushtet mirat punës edhe për kushte matë mira, materiale, financiare, do më njënë legjitime gjithë herë nga unë e punëtorëve. Unë e kam thënë edhe në prononcime tjera, edhe në kovend, edhe kudo që kam bisedu, që nëse ne jemi në hak me dikend, jemi në hak me punëtorët e Kërëmë Pastërtisë dhe punëtorët e Nëpëllë Ambientet. Do është fjolla për punëtorët e terenit, ata të cilët janë edhe balafaqohen çdo ditë me lloj-lloj rreziqe, duke i marrë parasysh, domthonë, edhe edukimin jo adekuat, edhe i domthonë hudhjen jo adekuate të mbeturina në vendet pa nevojshme edhe në mënyrën jo adekuate të paketimit të këtyre. Andaj ata e kanë marrë një veprim të tillë, ne ditën e djeshme jemi taku me Këshillin Grevest dhe sot domthonë veç duke arrit marveshje me ta për mes rritje se pagave, është bo rritje e pagave 50 euro në rrugën bos dhe 25 euro për shujta. Domthonë duke u morë vesh për këtë çështje, veç sot kanë fillu dhe kanë donë të rrenë. Së fundmi janë rritur edhe çmimet e faturave nga kjo kompani.